Në teatrin Migjeni u shfaq mbrëmë premiera Hekuba me regji të Enke Fezullarit. Interpretimi të aktorëve profesionistë të trupës së teatrit të Shkodrës ju shtuan edhe aktorja mirënjohur Vefi Relli, që prej vitesh jeton në Athinë, si dhe aktoria Dem Karaga, njëkohësisht drejtori i Teatrit Shqiptar të Shkupit. Falaftësive regjizoriale, Hekuba e bazuar në veprën e Euripidit dhe përkthyer në shqip nga Eleana Zhaku, erdhi si një përshtatje dhe ndërthurje tragjedisë së antikitetit grek me rite tradicionale të malësive tona të veriut, teksa pjesë e kostumit grafis ishte edhe Gjubleta e Lasht. Në rolin e protagonistës në skenë, aktorja dhe drejtuesja e teatrit Migjeni Rita Gjeka ndalet tek mesazhi i shfaqjes, që është emigrimi si plagë e shoqërisë. Gjithkush ka trojen e vet që i hup për ditë. Dhe unë nuk e di a keni kënd të qartë në atë që unë kam thënë në fund, pse ma vrisni atë dheun. Atë dheu vritet të ikë për ditë. E para vajza jeme, e cila nuk më ka diftuar dhe më ka bëj surprizë, ka ardhur me pas shfaqje. E para është ajo që ikë. Dhe unë ankoj këtë fakt që është shumë i rëndë për ne. Ne po e vrasim atë dhënë tonë ty ikë për ditë. Pra, troja jonë është atë dheu jonë. Përkthehet kështu edhe pse ka shkruar Euripidi para zi sa mia vjeç. Shfaqja u luajt në dy gjuhë, shqip dhe greqisht, ndërsa regjizori Enke Fezullari e lidh këtë detaj me globalizmin dhe shtetin ku jeton për shumë vitesh Greqinë. Po të kisha ardhur nga Italia do ta luaja në italisht. Kjo do ishte një zgjedhje sepse dhe Vefi Redhi që merr pjesë në shfaqje ka emigruar në Greqi, kështu që ishte një zgjedhje si të themi me konsciencë. Nuk tregojmë që grekët janë të këqij dhe shqiptarët janë të mirë. Por gjuha greke dhe antikiteti që shkruhet në gjuhën greke, domethënë përveç elementit të gjuhës, kemi të bëjmë po të kisha emigruar në Amerikë do ta luaja në anglisht. Kështu që është më globale çështja. Tragjedia Hekuba do të vijojë të shfaqet në teatrin Migjeni edhe përgjatë mbrëmjes së sotme.